Kjo të regon për një vlerësim permanent që ministria, institucioni i saj, si dhe drejtoria përgjithshme, kanë patur si kujdes të veçantë institucionin ton dhe të miturit që janë këtu në institucion. Është penduar sepse është 17 vjeç. Është ndikuar nga mosha e tij, nga shoqëria e tij. E kishte një muaj që ishte larguar nga shtëpia, që familja nuk dinte gjë se ku ndodhej dhe organet kompetente nuk bërën asnjë gjë. Kemi shkuar për ditë në polici, për ditë kemi kërkuar nga organet kompetente që ne të na gjej djalin sepse ishte vetëm 17 vjeç. Dhe nuk na është përgjigjur, na kanë thënë që jemi të lodhur nga zgjedhjet. Dhe unë këtë kërkoj nga drejtësia shqiptare nëse do ketë ndonjëherë drejtësi në këtë vend. Që fëmia im nëse gaboi të marrë dënimin që meriton. Por ama, shteti çfarë bëri? Çfarë bëri shteti në një moment të tillë kur unë kam një muaj që deklaroj që fëmia im është vetëm 17 vjeç dhe ka ikur? Pse policia u gjend në vendin e ngjarjes kur Martini shkoi të vitte? Pse e çoi në atë krim? Sepse e qoj atje, Martini ka qeni detyruar që ka shkuar atje. 12 muaj partë janë, për punë e karantinës, s'kanë faj. Që vajti me një gotës të vogër, kështu thuhet. Morën 2 fëmijë tjetëri dolës, asë një muaj nuk e mbajtën bronda, djali im ka një vitë këto, 12 muaj. Ky ka bo vjellje kështu me shok tjetër dhe kanë vjellë sa materialit të një kështu dhe janë dënuar. Kjo 5 vite, sa e tjetër 8, sa është i malla e 30 e sa vjeqe, vunë dënimin tjetër kënë. Kjo është pënduar, pos dënimin më thënë dajtë, ne në duke të sigur jatë në traunë, pos pa që para shikunë atë asë kishim qamë. Ne se kemi takuar asë njëherë se ishte virusi, për ata ju falenderojmë atë institucionet shtetërore për këtë që na mundësun këtë takimin, dhe më thënë, më rrasë e një që shohit, fesë që ti shohim atë, që mollëm sa me të. Masat e kufizimit janë bërë për arsyen e mbrojtjes së shëndetit, si të të miturve që janë brenda një institucion, si të prindërve, po ashtu dhe të stafit i cili punon këtu. Drejtoria e përgjithshme bashkë me ministrinë është në bisedë dhe besoj brenda këtij muaji ne do dalim me vendim për një lirim duke pasur gjithmonë parasysh mbrojtjen e jetës dhe shëndetit të gjithë atyre që janë këtu, stafit dhe të miturve. Besojmë që brenda këtij muaji do dalim me një vendim i cili do t'i përgjigjet kësaj pyetje që bëhet ju, por masat leshuese. Vetë institucioni këtu është një institucion i cili ka si synim një kalim sa më të lehtë të kohës së të miturve që janë këtu brenda. Që do të thotë në fjalë tjera, ne këta nuk i konsiderojmë si të dënuar, por i konsiderojmë si njerëz të cilët kanë nevojë për një program special i cili nuk ka të krahasuar me programet që aplikohen në institucionet e tjera dhe IVP të tjera. Programi përmban shumë faceta, ka program edukimi, ka punë në grup, ka aktivitete sportive, si që shikoni, tu është një terren sportiv. Tani desha të ndë dy fjalë lidhur me ditën e sotshme, sot është ditë e një qeshorit, prezenca jonë, si e drejtorit përgjithshëm, Zotit Ismaili, si prezenca ime këtu sot, është një sinjal që Ministria, sidomos grupet vulnerable si që janë fermerat në institucione, po ashtu dhe të miturit, ka një vëmendje të veçantë. Dhe ne jemi sot këtu pikërisht të për dhënë një mesazh duke organizuar disa aktivitete kulturore, disa aktivitete edhe me miturit edhe me prindrit e tyre, në mënyrë që sa do pak t'ja u lehtësojmë kohën e qëndrimit këtu. Dhe e ripërsëris që ajo që ne dëshirojmë është që këta këtu mundësisht sa më shumë të shkëputen nga bota e problemeve që ato mund të kenë jashtë, me mundësin e një reintegrimi të suksesshëm në shoqëri kur të lënë institucionet. Detyra jonë, si Ministri i Drejtësisë, në bashkëpunim ngusht me Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve, është që t'ju lehtësojmë jetën sa më shumë pra, brenda kuadrit ligjor, në fuqi, përsa kohë ato janë në institucion, dhe mundësisht, ata kur dalin, pastaj pozicioni jonë mbaron atje, por nga ana tjetër, bashkë me Drejtorinë e Përgjithshme, ne jemi dhe kemi bërë hapat e parë për programe punësimi, për programe kualifikimi gjatë kohës që ata janë brenda institucioneve, kurse ndryshme profesionale, për mundësin, pra që t'i japim mundësin që ata të kenë mundësin e edhe fillimit të një profesioni, edhe fillimit të një diçkaje tjetër që ndoshta nuk e kanë parë më gjatë.
të ngrejmë ato kapacitete që do mundsonin edhe njerëzve të tillë një integrim sa më të lehtë në shoqëri mbasi mbarojnë kohën këtu. Kemi parasysh një diçka, njerëzit që janë këtu, pra të mitur që janë këtu, po edhe në IVP të tjera janë persona të cilët, domethënë, ekzistojnë në institucionet e tyre në çdo shtet botës. Dhe këto probleme janë në çdo shtet botës. Pra, personat që tash po flas kryesisht për të mitur, po për gosërit e tjerë, janë njerëz të cilët kanë shkelur ligjin, vuan dënimin e tyre, kur e rehabilitojnë veten, pra e shlyen atë që kanë bërë shoqërisë, rikthehen në shoqëri dhe kështu ndonë në zëvend botës.